Unë do të bashkëpunoj, por nuk do të bashkëpunoj se masanena nështë se boj. Okej, ky është një moment që teksa jemi Kush po direkt, feston tash? Po feston Lidhja Demokratike e Kosovës Kosovës. para zyreve të vetëvendosjes. Tani a është kjo në Prishtinë këtu? A ka rastis kjo apo është me një farë forme një lloj organizimi, këtë nuk e dim. Edhe këtë është pamje që na kanë dërguar nga redaksia. Por e mira e smirës është që këtu s'ka patur problem, edhe s'ka patur ndonjë incident. Po kjo është para zyreve të Vranje. lëvizjes së vetëvendosjes. Ata janë të Preshevës, gjithsesi, si janë të Vrajës. Se Vraj, VR e ka. Vendosës kush ta? Urdhë? Për krasë të vendosës e këta. Po ai flamuri Dardan është i këtyne Guxos. Po. A ishe këtu kur e dhash çka është poenta e videos apo jo? Poenta të the është janë për krasët e LDK-s, po kalojnë ka zyret e VV-s. Po. Edhe? Përshkimi.